jemi sërish në Breaking, do të diskutojmë rreth situatës politike në vend. Kam kënaqësinë të kem në një lidhje direkte gazetarin e njohur Mentor Kikia, gjithashtu edhe zotin Endri Shabani nga Nisma Thurje. Përshëndetje, mirë se vini në Breaking. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Kënaqësit ju kem në bisedë, do doja ta nisnim me lajmin e fundit nga dita e djeshme, kanë fjalën për mandatin e deputetes Olta Gjaçka. Komisioni i Venecias, zoti Shabani, ka vendosur që ta shqyrtoj mandatin e saj më datë 6 edhe 7 dhjetor. Ne dim që ka thjesht një, le të themi, një rol konsultues, këshillues. Çfar pritet të ndodhë më pas, duke qënë se dhjetori është pak largë? Me shumë e qartë. Edi Rama do tentoj të ashtu këtë punë dhe në fundë. Pra, me procedura ligjore, me ping-pong institucional, të përpiqet deri sa të mbaroj vetë mandati Olta Gjaçkës, sepse keni parasysh që ka ngelur dhe 8 muaj nga zgjedhjet e ardhshme, ose të plus minus dhe shka më pak. Kështu që derisa ta shqyrtoi Komisioni i Venecias, derisa ta sjelli, derisa marri parlamentin në shqyrtim, ta vendosi, që i këtë gjykatë kushtetuese, iku i marrë mandati. Pra është një zgjidhje mekanike, le të themi, që ka gjetur majoranca? Është një hile e majorancës për të mos marrë një vendim ligjor kushtetus parimor. Pra kushtetuta në mënyrë eksplicite, pra kjo kontratë sociale mes popullit shqiptar dhe atyre që i qeverisin, në mënyrë eksplicite thotë, në qoftë se ti je deputet i Republikës së Shqipërisë, ti nuk mund të përfitosh ta përdorësh pushtetin që ne të kemi dhënë, që të përfitosh nga fondet publike, nga pasuria publike. Pra, ke rrogën tënde, ke 3 milion e ca rrogë, ke nja 2 milion tira përfitime, ke një pension suplementar, ka që është mjaftushëm që ti të punosh për Shqipërinë. Po këta se kanë aty mendjen. Pra, mbase marrin paratë, mbase marrin edhe lekë të pensione, edhe lekë të pensionize, e përdorin pushtetin që kanë për të marrë pronat publike, për të marrë përfitime, për të pospagu taksa. Do të thënë, kjo është kaq sheqare, sa këtu nuk do të thënë, ti kupton që këtyre nuk i bën as për përshtypje. Dhe mbase kapen në shkelje të kushtetutës, nuk kanë as një qëndrim parimor. Pra, u kap, distancohet, jo, ma i vazhdon. Dhe këtu do tjetë mesajji për ata që kanë nërmën të votojnë në 2025. Pra, këta, jo vetën që përna vjedhin, po dhe na përqeshin. Së është shumë e qarë, do të thënë, për ata që nuk e kanë ndjekur me detaje. Olta Gjaçka është deputete që ka votuar për ligjin për investitorët strategjik. Burri vet që menaxhon edhe ligjërisht gjysmën e pasurisë së saj është një nga investitorët strategjik. A ka konflikt të hapur këtu? A ka shkelje më të hapur të kushtetutës e cila nuk e lejon që deputeti të përfitojë? Kështu që Edi Rama nuk e distancon veten nga ajo. Pra nuk thotë që shikoj se Olta Gjaçka ka ngrënë kumbulla mbas shpinës time. I thot votuesit që shikoj këto kumbulla ne kemi ngrënë bashkë. Pra këto kumbla ja u kemi ngrënë bashkë juve. Tani ju bëni çfarë doni, se ne do ja u marrim juve pasurinë publike dhe do ju marrim dhe votën. Dhe në këtë pikë është në dorë të votuesit që në 2025 të janë të presi mandatin Olta Gjaçkës dhe pronarit të Olta Gjaçkës. Zoti Kikia, do doja një opinion tuaj. Duke qënë se dhjetori është pak largë, do dhe 3 muaj. Tani, për te rastit konkret që lidhet me mandatin një deputeteje, unë doja të shikoja këta në plan edhe më të gjërë, doja të shikoja si refuzim të institucionit të parlamentit, institucionit më të rëndësishëm të një shteti, është fabrika ku prodohen ligjet që qeverisin një vend të mbajnë këmbë një shtet. Pra, ky institucion refuzon të zbatoj. Kemi një shkëputje me zotin Kikia, ndoshta për shkak të lidhjes. Po, mund ta vazhdoj atë si argument. Po. Pra, gjykata kushtetuese është garanti i kushtetutës. Pra, që në hartimin e kushtetutës 98-ën, e cila bën një ndarje të tri pushteteve, që thotë një institucion vendos rregullat, vendos çfarë është lejueshme, çfarë është e ndaluar, një institucion i ekzekuton këto rregulla dhe një institucion i interpreton këto rregulla. Pra ka një ndarje të tri pushteteve. Gjykata kushtetuese ka një rol specifik. Është aty vetëm për të interpretuar, për të siguruar që ky institucion e ka rregullat, pra parlamenti,
nuk bën ligje që shkojnë në kundërshtim me kushtetutën. Për ta sqaruar pak më qartë edhe për publikun, zoti Shabani, pra gjykata kushtetuese, le të themi, duke qenë se pata një bisedë pak më parë edhe me zotin Eugen Beçi, është treguar të flasim me një gjuhë popullore, as mish as peshk, pra jo e prerë në lidhje me mandatin e zonjës Gjaçka. Gjykata kushtetuese ka pasur rolin e vet aty ambik. Pra që ka bërë një ping-pong me institucionet. Megjithatë, në vendimin e fundit, gjykata kushtetuese ishte e qartë. Pra, parlamenti duhet t'i kishte ishte mbledhur dhe t'ia hiqte mandatin Olta Gjashkës. Dhe në këtë pikë, prandaj gjykata kushtetuese është për të thënë veprimi Olta Gjashkës, ligjet të caktuara, veprimet e qeverisë, a janë në përputhje me kushtetutën apo janë në shkelje të kushtetutës. Dhe në rastin e Olta Gjaçkës, gjykata kushtetuese ka qenë e qartë që këtu kemi të bëjmë me një shkelje të kushtetutës. Majoranca në parlament nuk e ka të drejtën të zgjedh ai zbaton apo jo vendimin e gjykatës kushtetuese, sepse këtu do bien shteti ligjor. Sepse keni parasysh, Olta Gjaçka as nuk është dhe as nuk ka për të qenë më i vetmi deputet që përfiton nga fondet publike. Prandaj këtu precedenti është shumë i rëndësishëm. Dhe un kam përshtypjen prandaj edhe ata e mbrojnë. E mbrojnë sepse nuk është vetëm Olta Gjaçka aty. Ka dhe shumë deputet të tjerë që duke qenë deputet përfitojnë nga pasuria e shqiptarëve. Ndërkohë që kjo është ndaluar me kushtetutë. Pra në hierarki ligjore, ligji më i rëndësishëm është kushtetuta. Këta shkelin kushtetutën me të dyja këmbët hapur, kapen duke vjedhur, dhe ndërkohë e injorojnë gjykatën kushtetuese që është i vetmi institucion që mund ta thotë nëse është shkelur apo jo kushtetuta.